Pas alarmit lëshuar nga Ukraina për një konflikt mundshëm në Ballkan, është përgjigjur Franca duke tentuar të zbrusë frikën. Presidenti Emmanuel Macron gjatë një eventi u pyet për situatën aktuale në rajonin ton, konkretisht për zhvillimet e fundit shqetësuese në Kosovë, duke dhënë këtë përgjigje. Tensionet janë shqetësuar pak sa tani, u shpreh presidenti francez. Ai shpreson se drejtuesit e dy vendeve, Kosovës dhe Serbisë, do ta pranojnë planin e hartuar që ndihmon në zbutjen e plotë situatës dhe arritjen e marrëveshjes. Megjithatë, Macron tha se ka frika konfliktet me sfond etnik dhe fetar që po zhvillohen në rajonet ndryshme të botës. Jam i shqetësuar, por nuk kam frikë nga rifillimi i një konflikti në Kosovë, përfundoi ai.